Deputeti i qarku Durrës Alban Xhelili ka vizituar disa markete të qytetit me qëllim monitorimin e çmimeve të produkteve bazë pas ngritjes së bordit të administrimit. Në një postim në rrjetet sociale, deputeti i Partisë Socialiste ka ndarë disa foto ku tregohet prania e tij në terren. Ndërsa në një intervistë për Adrianet, ai vlerëson çdo shqetësim të qytetarëve të drejtë, duke shtuar se në treg po operohet aktualisht me çmimet e përcaktuara, duke respektuar vendimet e marra nga bordi. Kam një parim. Çdo shqetësim dhe çdo pretendim është gjithmonë i drejtë. Për si puna atit klientit që shkon në një lokal, një dyqan, një bar, klienti ka gjithmonë të drejtë. Dhe në këtë rast, po flasim për shtresa nevojë, që çdo shqetësim që kanë i vjen instinktiv si rezultati nevojës. Dhe ky ka qenë dhe shqetësimi jonë që të rrinim afër këtyre shtresave. Nga inspektimet që unë kam bërë, të paktën në zonën që unë përfaqësoj, po dhe më gjërë, them të drejtën, kam ndjerë një farë kënaqësie nga reagimi që kanë patur të gjithë tregtarët, dhe këtu flasë kryesisht për supermarketet dhe ato marketet e mëdha, dhe nuk flasë për ato dyqanet që janë poshtë pallateve, pra sepse nuk ka qenë ai, si thua, edhe angazhimi jon kryesor për të ndjekur ata. Pra ne kemi ndjekur atë pjesë ku të gjithë njerëzit kanë mundësi të shkojnë. Dhe them drejtën, të paktën ato çmime të cilat janë vendosur nga bordi në bashkëpunim me grupet e interesit ekzistonin në çdo supermarket. Pra çdo qytetar kishte mundësi që të zgjidhte atë produkt me çmimin e përcaktuar. Por deputetin Dursak nuk mund të diskutohet çështja e pasigurisë në sasi të produkteve në mënyrë të veçantë atyre ushqimore, por pamundur të përcaktoj se sa do të zgjas kjo situatë anormale që ka çrregulluar edhe tregun vendas, duke ngritur shumë pikpyetje mbi vimësinë te konsumatorët. Nuk mund të diskutohet sot çështja e pasigurisë në sasi. Pra, kjo është absolute. Pra, nuk do të mungojnë këto produkte. Do të jenë gjithmonë në treg. A do të ndikojnë në çmim situata dhe si do të shkojë trendi i çmimeve, këtë askush nga ne nuk mund ta thotë.